Dëshëmir Xhika, drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar, rezultoni përfshirë në një skandal në lidhje me aksidentin tragjik të së shtunës në rrugën Plepa Golem, ku dy fëmijë humbën jetën dhe një tjetër së bashku me nënën e tyre u plagosën. Xhika nuk ka zbatuar një vendim të formës së prerë në gjykatë për të vendosur mbrojtëset anësore në vendin ku ndodhi aksidenti. Televizioni Klan ka zbuluar vendimin e formës së prerë të gjykatës administrative të apelit në Tiranë të datës 1 korrik 2014. Ky vendim që mban numrin 2634 i dhënë nga trupi gjykues, i përbërë nga gjyqtarët Valdete Hoxha, Elir Toska e Edlira Petri, ka rrëzuar kërkesën e palës padice për të lejuar hyrjet-daljet nga autostrada në karburant, vendim që e detyron Autoritetin Rrugor Shqiptar, të drejtuar nga Dashamir Xhika dhe Ministrin e Transporteve, të drejtuar nga Edmond Haxhinasto, që të procedojnë me vendosjen e mbrojtës vanësor për të mbyllë hyrjet-daljet për në pikën e karburantit pranë vendit të këtij aksidenti. Subjekti PNV-s që ka në pronësi karburantin e kishte çuar në gjykatë një vendim administrativ të Autoritetit Rrugor dhe Ministrisë së Transporteve të vitit 2010 për të vënë mbrojtëset anësore. Gjykata e Tiranës i dha të drejtë firmës së karburantit me një vendim që mban datën 7 qershor 2013, por gjykata administrative e apelit në Tiranë rrëzoi këtë vendim të shkallës së parë pas ankimimit të bërë nga vetë Autoriteti Rrugor Shqiptar, duke i dhënë të drejtë këtij të fundit me formë të prerë. Por edhe pse kanë kaluar 2 vjet nga dhënia e këtij vendimi, Autoriteti Rrugor Shqiptar nuk e ka vënë ujë në zjarr për të proceduar me vendosjen e mbrojtësve që do të kishin shpëtuar 2 jetë njerëzish. Drejtori Dashamir Xhika e pranon se e ka fituar gjyqin, por refuzon të bëjë komente të tjera pas zbulimit të skandalit. Ju keni humbur gjyqin? Nuk kemi humbur asgjë, të lutem. Zoti Xhika. Prokuroria e Kavajës e ka vënë zyrtarisht në hetim Dashamir Xhikën pas daljes në dritë të këtyre fakteve që e implikojnë atë në këtë skandal. Ai konsiderohet si përgjegjës për pasojat tragjike të aksidentit me dy fëmijë të vrarë, por a do të japë ai dorëheqjen pas këtyre fakteve? A do të kërkojë ai ndjes familjarëve që humbën dy fëmijë të vegjël në aksidentin rrugor, që sipas prokurorisë pati pasojat tragjike vetëm për faktin se ai nuk ka zbatuar një vendim gjykate. Prokuroria pritet ta marrë në pyetje, ndërsa përgjegjësinë për këtë rast Dashamir Xhikës ia fatulloi edhe ministri i tij Edmond Haxhinasto, ku pyet sot se kush e mban përgjegjësinë për mos vendosjen e mbrojtësve metalik në vendin e aksidentit me dy viktima.